Kandidati për kryetar të komunës së Tetovës, profesor dr. Sadi Begjeti, ka pritur në një takim një delegacion të ambasadës së Shteteve të Bashkuara Amerikës në Maqedoni, të kryesuar nga këshilltarja për çështje politike dhe ekonomike, zonja Michele Siders. Në takim është diskutuar për rrjedhën e drejtanishme të fushatës parazgjedhore, për mbulimin mediatik të saj, strategjinë si dhe për angazhimin e përbashkët për të realizuar zgjedhje të lira, fair dhe demokratike. Kryetari Begjeti e informoi këshilltarin Siders për punët dhe aktivitetet e drejtanishme. Ne paraqitëm edhe një herë qëndrimin për t'u angazhuar maksimalisht në mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Ne do t'japim kontributin ton maksimal, ashtu si në zgjedhjet e kaluara, për organizimin e një procesi zgjedhor të lirë dhe demokratik, ku të gjithë qytetarët do të kenë mundësi që të shprehin vullnetin e tyre, tha kryetari Begjeti.